Qytetari i plagosur quhet Florian Dushku, ka qenë në punën e vet, në një aktivitet normal dhe është plagosur, siç thash, nga ata që rilindja i ka fabrikuar, i ka klonuar në mënyrë të kriminalizuar për t'i përdorur siç i ka përdorur gjatë gjithë fushatës zgjedhore, por më drejt për drejt për t'i përdorur siç i përdori sot. Natyrisht që nuk është rasti i vetëm, por është njëri prej rasteve që është produkt i kësaj klime të inkriminuar që është krijuar prej investimit kriminal të rilindjes dhe ashtu siç ka ndodhur deri më sot, për çdo pikë gjaku të qytetarëve të pafajshëm, të derdhur në Lezhë apo gjithkund tjetër, përgjegjësia bie drejt për drejt mbi kryeministrin e rilindjes Edi Rama dhe mbi drejtorin e përgjithshëm të policisë Haki Çakun.